me ju. Punonjësit e policisë së shtetit po i nënshtrohen testit të drogës si javët e fundit pas urdhrit të firmosur nga drejtori i përgjithshëm Gledis Nano, ndërkohë që përdorues deri tani rezultojnë 48 prej tyre. Përveç efektivave, nga rreth 100 punonjës të 6 komisariateve të Tiranës, janë nënshtruar analizave nëse kanë konsumuar lëndë narkotika. Nga këto efektiv, të cilët shërbejnë në repartet dhe sektorët që kanë më tepër kontakt me qytetarët, 20 prej tyre kanë rezultuar përdorues të lëndëve narkotike në komisariatet e Tiranës. Ndërkaq, analizat kanë zirë zbuluar edhe 11 punonjës të policisë së Shkodrës, 2 oficerë të policisë e Elbasanit si dhe 15 efektiv në Vlorë. Referuar burimeve jo zyrtare, disa prej tyre kanë kontestuar përgjigjen e dhënë me arsyetimi se mund të jetë një gabim i laboratorit privat në kryerjen e ekzaminimeve. Për këtë arsye, një pjesë e efektivave të përjashtuar mësohet se do të kundërshtojnë vendimin në dyert e gjykatave. Në urdhrin për testin e drogës, përcaktohet se çdo efektiv do t'i nënshtrohej 2 analizave të gjakut dhe urinës, me qëllim kryqëzimin e rezultateve për shmangin e ndonjë gabimi apo pasaktësia. Kjo mënyrë e të kryerit të testit është pasi analiza e urinës vërteton praninë e substancave narkotike për një periudhë 5 ditore, ndërsa e gjakut mund të identifikojë përdoruesit maksimumi deri në 2 javë. Përveç komisariateve të Tiranës, testit janë nënshtruar edhe disa efektiv të drejtorive vendore në Shkodër, Lezhë, Elbasan, Fier, Korçë dhe Vlorë. Një burim zyrtari i tha Oranews se përveç efektivëve të rolit bazë, testi është zbatuar edhe të oficerët me gradat e larta, por përgjigjet ende nuk janë bërë zyrtare. Mësohet se lista me emrat e parë do të jetë gati para konferencës së përbashkët të policisë shqiptare me misionin italian të Guardia di Finanza në Shqipëri.